Pasó, çdo të premte ora 6 Top Albana Radio. Tani 0-0 pjesa parë. Një ndeshje e shëmtuar, një ndeshje skandaloze. E papranueshme për Partizan dhe për Dinamo, për emrin që kanë dy skuadrat. Partizani, nëse ne marrim një trajner të mirë si Zoran Zekić, po me sa duhet këtë trajner, po bën ato çokat e veta me Grezën. Greza nuk më meriton falen e Partizanit. Më vjen shumë keq ta them këtë gjë. Është tup i madh. Partizani luan me 10 lojtarë në fushë. Greza vetëm ecën në fushë dhe ai po jep ka 10 lojtarë mundësi me lut, me lut, me lut, ai nuk po luan. Do të shoh pa besueshme këtë gjë. Nuk ndaj bufje kupton. Për sa i përket apo ndonjë çik debati me Rejan dhe me Silvinën, është diferenca. Kur morën Rejan, i thanë që do bësh to çokat. Kurse me Silvinën i thanë që Silvinën kush i parë që thasa mos ndryryni në punën time. Kjo është diferenca. Aty çfarë thani? Dhe me Rejan. Pse? Se Rejan mori vetëm bulim klanat e futbollit aty brenda, ditët e klanat e Rejës brenda. Kush bën kush nuk bën federatës. Jemi Unë jam 25. Atëherë ti ke qenë 7 vjeç kur Tirana e rrifte Partizanin 7-3. Të kujtohet gjë? Një stadium, ke qenë stadium? 22 shtator i vitit 85. E nis topin me shpejtësi dhe nga gjitha fushat i bën golin Çimuca dhe nuk e çitën golin. Kam qenë stadium. Ja ti atë kujtoj këtë. Në pjesën historike 3 minuta histori, kemi 2 minuta kohë. 22 shtator vitit 1985, 38 vite më përpara. Tirana i bën orar zyrtar Partizanit. Ndeshja doli 7-3. Dhe golat u shënuan. 3 gola. 3 jo, se shoh stad. 3 gola i shënoi Gigandi Arben Minga thot. Lajmi. 2 gola i shënoi Kolosia Street Ramadani. 1 gol shpërthysi Agustin Kola dhe 1 gol magjiku Shkëlqim Muça. Po 3 gola e Partizanit kush i shënoi? Se ke. Tash ti thot këto 3 gola e Partizanit. Kush i bëri golin e Partizanit ndeshje? Unë se majmën, një majmën kështë që ka është nëma, së bërë vite, por, qësit Tirana, po të shohë është që nga Mia nga Gjirokastri, që nga Kola nga Dibra, pra që nga Tirana vetëm shmajmën kështë që përbëllit e Tiranës, vetëm më krenar një me medika që. Dje, Dijoti, po si që ka sa u që që Tiranës, ka sa po si që ka muri. Si ka paston për Tiranës, ka në zemër e madhe i presit në gjithë. Mi, oke, kështë po. Stoka. Po pati në ndryshim rezultati, do bëjmë një lidhje prap gjatë pjesës dytë pasos, për të ndjekur deri në fund të ndeshje dhe çfarë ndodh në Elbasan. Në shumë kanajtësi. Kërkohë sekundat e fundit, kishe diçka tjetër? Ari, kishe diçka ti? Po mendoja në fakt kur fliste Manush i shparë, thoja qarë pike kemi arrit, qarë luksi kemi, duke me ndu me këto rezultate, me këto performansa fantastike dhe në fundit dhe rezultate të arritshme se loja nuk përkthehet gjithmonë rezultate. Ne kemi luksin që diskutojmë a duhet luaj kaq minuta apo jo Muçi në këtë pozitë që është duke bë spektakël në Champions League me dy golësh dhe me gjithë talentin. Në Conference. Imagjino pastaj kur të bëhet për të luajtur dhe Broja dhe kemi kontratë të vështirë. Është një shpreh të vrasë të vrasë të mira është ajo shpreh. Broja.